Ajo që kam konstatuar unë nga sa kam folur me kolegët në Top Channel e kështu, e të ndryshme që punojnë aty, të gjitha llojeve, thonë është frika, paniku që kanë ata. Ishte të mërshtë, mësumë, andi po vi, ati ishte... Dhe kjo është ngjarje, kjo e bën këtë ngjarje shumë të rëndë, sepse kur flasim për një institucion mediatik të këtij niveli, televizion kombëtar, një nga mediat më të rëndësishme në Shqipëri, një nga dy mediat më të rëndësishme në Shqipëri, që goditet në armë, që kalon, që vjen e kuqe të gjitha kohrave për në sjelljen e medias. Pra nuk ka pas në njërë, në që ose ka pasur surme të qeveris, ose të krave të armatosur të qeveris, apo të politikës, ndaj media të deklaruara dhe të hapura, jo në petë kun mafios, për themi, këto djenë. Këto janë surme që djeshin, ka qenë një luft në logore, e cila ka kaluar normat, por ne kemi ditur që kjo e gjithë luftë. Më shumë të se të tjera, nuk kemi të përmata. 97 është rasti kryesor, që është po, koha jonë. 97-98, dy rasti jashtë. Ajo është ndodhi në 3 mars të koha jonë, për shumë, ishte një rast jashtë zakonshëm, i cili ishte në sa u shpallë gjithë jashtë zakonshme, një luft e hapur mes qeverisë dhe medias, mes presidentit dhe medias, dhe prezidenti dhe ata forësat paramilitare të prezidentit kohës, që ishte zoti Sali Berisha, erdhen aty dhe bën atë që bën, etj. Etj. Dhe erdhen prapë në mëngjes, pasi kishin ardhur darkë, por ne ishim aty, etj. Etj. Por këto s'ka rëndësi. Ideja është që kjo nuk është thyer kurrë. Kjo vi e kuqe nuk është kaluar kurrë. Nuk ka pasur, ka qenë tabu kjo sjellja ndaj medias. Pra media nuk është prekur me dorë. Kjo kufi është ka qenë shumë e vështirë. Kjo kufi ka qenë i shenjtë. Edhe për krimin, për krimin e shenjtë. Nga krimi, nga gjithë, sigurisht edhe nga krimi. Shkelja e këtij kufi të shenjtë është një alarm shumë i madh. Është një alarm i madh, jo vetëm për median, për Top Channel, për çdo gazetar, për të drejtën e informimit në Shqipëri. Sot gazetarët dihen të ekspozuar ndaj çdo faktori kriminal në varësi të rëndësisë që ka institucione që përfaqësojnë. Ka dhe gazetarë të lirë që flasin dhe informojnë dhe që tani ndjen akoma më të ekspozuar se sa ndjeshin më parë. Pra kjo është shumë e rëndë, kjo është ngjarje jashtëzakonisht shumë e rëndë. Nëse ka një qeveri që do vërtet të garantoj në një vënd normal, me media normale, me informim të drejtë, kjo gjetja autorve të kësa ngjarje është prioriteti i vetëm. Asë minimalja të siguroj garancin fizike të tyre, nuk kërkoj maksimale liri. Po, garancin nuk përflasim. Kjo është minimale. Flasim ekspozimin të tyre, ndaj faktorve kriminal, ndaj krimit. Mos i garantosh dhe sigurin fizike, Ukraina që kam, nuk e di që kam shumë. Po ne kemi pas disa raste, në fakt, kemi pas disa raste kur gazetarët janë goditur në kryet detyrës dhe nuk është marrë asnjë mas në autorëve. Që janë zbuluar. Që janë zbuluar. A nuk ka dështuar kjo polici në luftën me krimin? Unë themi që nuk është policia problemi. Është më shumë, thua. Edhe në rasin e Don Boskos, edhe në të rasin, nuk mund të themi të një që policia ka dështuar, sepse policia do kohën e vetë për të bërë tipe të tila, se do mos ku shasin për atentate mafioze të njëse, për të ishin ka i thjesha për të zbuluar. Dhe para, dyta është edhe dhënja e pistave. Ne këtu kemi një pist që edhim të gjithë, para se dalë tek ajo arsyet. Pista që e dim të gjithë është që një institucion mediatik, jo pronarët e institucionit, jo një gazetar, jo një drejtus, një institucion mediatik është goditur me Kalashnikov. Kjo është, për një që pistat për të këmë ka në sensë. Dhe qartë, drejtë, këtë drejtë. E vetë me gjithë që ka rëndësi këtu është pse ra miti i paprekshmërisë së një institucion mediatik, në institucion mediatik kryesor në vëndë. Po, kryesor. Pse ra? Dhe si mund të rikthehet ky mit, sepse kjo pora ky mit, ne nuk kemi mas informim këtu në këtë vend. E vetëm një gjë, mediat edhe me problemet e korrupsionit, edhe me problemet e pasaktësisë që kanë një rol shumë të rëndësishëm në këtë vend, kanë dhënë një kontribut. Nuk janë mediat problemi, mediat janë pasqyra e një shoqëri, sigurisht janë po të korruptuara se në një shoqëri të korruptuar jetojnë. Kanë probleme me aftësinë, me saktësinë, sepse jetojnë në një shoqëri që drejtohet nga TikToku, por ama, ne nuk mund të fajsojmë mediat problemet e vendit. Për problemet e vendit nuk vjen kjo. Dhe kur media bëhet viktimë, ne duhet të themi pse ndodhi, pse ramiti i medias, i papreshmërisë së medias. Kujt intereson?
këmit intereson vetëm krimit dhe politikës. Ata të cilët janë në objekti medjave. Dhe në qofëse nuk e rikësejnë këtë mit, atëherë kjo është e qëllimshme. Kush e do media në Trump? Kush e ka sjellë të situatë tani? Se ka sjellë policia. Këte e ka sjellë vullneti politik i një qeverie që e shek krimin si partner. I një qeverie që erdi për të rëzuar, për të shkatruar lazaratin me kanabis dhe pastaj kanabizoi gjithë vendin. Dhe si mund të kanabizon të gjithë vendin dhe ta bënde eficiente këtë? Nuk sigurisht bashkëpunim me krimin. Se nuk mund të bënde pa bashkëpunuar me krimin. Erdi me një aksion fundi marrëzis për lojërat e fatit dhe çfarë bëri? Vetëm sa ndryshoi pronësinë e lojërave të fatit. Dhe si mund ta bënte këtë? Vetëm duke bashkëpunuar me krimin. Pra ne kemi të bëjmë sot me një qeveri që kërkon pasaporta të harta. Nuk janë ulloje, se tha janë ulloje, nuk janë ulloje, pesë ulloje, se tha do shohim mirë çfarë vendos gjykata evropiane e drejtë njeriu. Një qeveri që thotë që do vazhdojnë të lejojnë kapitalet e pista të vinë në Shqipëri me ligjin për amnistinë fiskale. Një qeveri që krijon vetëm burime për krimin. Dhe në qofse dhe vazhdojnë të ndërtohet tu dhe askush nuk merret në pasrim e parave. Dhe në qofse kemi këtën e policia, nuk mund të ketë fuqi policia për të luftuar këtë krim. Me çfarë mjeti? Si mund të luftoj policia kur s'ka mbështetje, as mbështetje institucionale, as mbështetje politike, kur nuk ka mbështetje financiare, kur të gjitha këto mbështetje i ka kundërshtari policisë? Çfarë mund të bëj policia në këtë rast? Ne kërkojmë policisë atë që s'mundet ta bëj. Një policë që ndalon kriminalin dhe i del në makinë me deputetin. Ju jeni duke thënë që është shumë më shumë se policia. Kjo është një qeveri e cila e ka munduar, është thënë këtu, e kemi thënë disa herë, ka pasur si politikë të vetën që partneritetin e fshehtë me krimin për investimet, për kontrolin politikë të zgjedhjeve, për intimidimin e qytetarëve, për intimidimin e medjave. Dhe rezultati është ky sot. Tani, këtë rezultat ne paga shumë e dinim. Por ky akt tregon që kufiri është kaluar. Tani duhet kthehemi urgjentisht te aty ku ishin paktën. Që ky kufi mos shkelet më. Mos shkelet më tani. Fermin. Pra jemi është një akt dhe Shqipëria i kthyer në një vend krejt pasiv. Është një vend agresiv kur bëhet ndonjë media merr për masa të jashtëzakonshme. Ajo që më bëri përshtypje mua sot ishte që reagimet e drejtuesve të shtetit shqiptar ishin të vakta, gati burokratike. Pasi lloj, domethënë, tani që po flasim për shtetin, shteti nuk ishte, nuk më duka si çuditur, as i alarmuar, nuk ishte asnjë urgjencë, nuk ishte asnjë panik. Prandaj nëse këtu po shprehim një shqetësim shumë të madh ku kemi arritur, po të shikohet deklarata e kryeministit, presidentit, gjithë ishin ca deklarata të thata. E dënojmë këtë akt, të dalin para përgjegjësisë, organet ligjvënëse me një gjuhë të drunjtë, por nuk tregonin asnjë lloj alarmi, asnjë lloj urgjence, asnjë lloj reflektimi, asnjë lloj shqetësimi që shteti ka dështuar që të mbrojë atë që ka marrë përsipër të mbrojë median, jetën, pronën, njeriu. E para, unë jam dakord që është shkelur miti i medias me këtë akt. Është shkelur në mënyrën më mizore.